Tepër emra përmend Ungjilli sot. Shumicën prej tyre nuk dim edhe me shqiptu, nuk dim jo thon emrin siç duhet. Por ama, prap historia vazhdon. Është një shenjë për ne, për çdo njërin prej nesh. Por më na bë me kujtu se shumë persona mund të kenë hyrë në historinë e jetës tonë. Shumicën e kujtojmë, ndoshta kujtojmë edhe ngjarjet që na lidhin me to. Mund kin kenë ngjarje të rënda, të bukura, të lehta, të mira, të vështira, kush e di. Por prapse prap, mas çdo lloj ngjarje, në përfundim të çdo gjaje, është Zoti i cili ndërhyn e çon prapara në historinë. Mos ke frikë për ballë situatave të historisë të jetës tënde. Mos hiq asgjë për historisë të jetës tënde. Zoti s'ka hek asnjë, asnjë. E në një histori ka për ubirin e vet, që e ka ri për tri, e ka përmush me dashninë e tij. Kur mos është duke gjo për historisë jetës tënde, lënë Zotin me përmush, me e qu drejt plotësisë, për mes Krishtit, birit e ti.